Hej miq, përshëndetje dhe mirë se vë takuemi në një të shtunë tjetër, ose do theja të shtunën e fundit për këtë sezonë Opening Up. Sa shpejt ka kalu koha, epizod pas epizode, ja pas jave kemi arritur kështu edhe në fund të sezonit të parë. Jam shumë I lumtur që edhe sonte kam një mysafir shumë interesant për të folur për jetën e tij dhe eksperiencën e tij që është shumë interesante. Unë kam cekur që në fillim se në Opening Up do kemi profile të ndryshme nga fusha të ndryshme. Kemi pasur artist këngëtar nga fusha të ndryshme të artit, sigurisht aktor. Kemi pasur prezentuese të bukurisë shqiptare, miset e ndryshme këto në Opening Up që kanë ndarë shumë histori të tyre të jetës bashkë me neve. Sonte kam për dallim nga gjithë një djalë të jashtëzakonshëm, shumë suksesshëm, i cili është rritur jashtë Kosovës, është kthyer ka një vit e pak që është kthyer në Kosovë, është një biznesmen, do ta quajmë kështu ndërmarrës, shumë i suksesshëm në tregun ndërkombëtar, i cili përvojën e tij ka sjellë kësaj here edhe në Kosovë dhe po ka jashtëzakonisht shumë sukses. Unë falenderoj që është me mua sonte Kristian Kabashi. Kris, faleminderit shumë. Faleminderit ty që ke ardhur. Është për mua shumë kënaqësi me ndaket eksperiencën tonë edhe me publikun e emisionit tim, sepse un paka shumë e di, na kemi fol pak më vete, kështu që e kam vlerësuar si shumë të rëndësishme edhe me ia treguar edhe publikut. Kris, për anisi pak me jetën tonë dhe familjen tonë. Ti je me prejardhje shqiptar nga Gjakova, por që je rritë dhe ke lindë jashtë. Po, unë I kam qenë çdo vjet edhe I kam lindë në afër Hollandës, po prapë në Gjermani. Edhe në Gjermani jam rrit, atje edhe kam kryer fakultetin e krejt. Okej. Okay. Po përgjithsi në Gjermani ja kam nisë me jetën teme atë. Okej. Okay. Familje, prindër, vlezër, motra? Domethënë prindet janë, baba është prej një fshatit afër Gjakovës, se thye, domun priorti ja ka prej mes. Domethënë jemi dalë në Gjahot thjerrët. Njëma është afër pesë, është. Okej, okay, domethënë ka tukagjini anë. Komplet priorja. Sa shkon e vështira atëherë fëmiria jote, Kris? Ndoshta prindet tu si mërgjimtar të hershëm në atë kohë? Unë besoj se gjithë që shë kam pas. Dhe më thonë atëherë, se të mos në Gjermani nuk është, për shumë se në Zvicës, ka pas shumë shqiptarë, në Gjermani nuk ka pas kaj shumë. Edhe, për shumë, noma jeme ka dojnë me 17. Wow. Kon shumë herët. Baba jem ka dojnë me 14. Wow. Kon herë apor dhe dyta o kon me 16. Edhe... A o kon atëherë ma mirë që s'ka pas shumë shqiptarë në Gjermani, a ma keq? Shumë mirë. Ma mirë. Dhe më thonë, mu më karo shumë vojnë me pas punë në shqiptarë. A po? Ma shumë ti në Gjermani se s'ka pas shumë. Kam pas, besoj se, unë deri si kam pas 26 as nuk e kam dita ma me forë shqipit. Në më dhonë, kam ditë me forë Shqipë këto, po... E di se Shqipë kemë su mas pari kur kesh ku me jetu pak në Shqipëri, po të një nga të regon pak ma vonë për qëtë eksperiencë, sigurisht, është shumë interesant edhe ajo. Ti e përfundove shkollën, në qëfar moshë janë nisi mu marë me punt, me biznesin, me ato që ndoshtat kanë stjelë që ato eksperienca dheri aty ku jesat? Qëfar moshë e ki nisi mu marë me to? Me thonë drejtë, unë shumë herë t'ja kam nisi me punu, edhe jashta shkollës. Hera por se ja kam nisi me punu, kam me dëmdojt qështu punë këtë atin me një mu. Atër me 14 ja kam nisi në dyqen, me 16 ja kam nisi I banakjer, se halo kam shumë qef qatë punën. Gastronomina? Po gastronomina kam shumë qef. Ashtë një fjallë të ojnë, ne gastronomi gjithmonë gastronomi. Ashtë vërtet, absolutet e vërtet. E vërtet, konfirmoj. Edhe gjatë studimeve gjithmonë jam konë të punu si kamajer, banakjer, do më thonë tjetë janë shku gjithmonë me festu, në vetë kam punu, edhe kam festu edhe kam urpar. Do më thonë edhe kam shpenzu, do më thonë puno kanë gjithmonë pjesë jetës tema, po të mom, unë besoj se unë jam morë shumë fushën me teknologi, me marketing, me krejt, të mom ja ka njës, kur kam ponë atërë për 16 vjetëve, kur ka zbulu iPhone-in Steve Jobs. Kur kam ponë atërë herën e porë, se unë jam shumë futurist, gjithmonë kam ponë qef, për shembull këto emisione sukurtat Star Trek. Okej. Sa ka thënë që është ardhmja. Edhe kur kam pa ata, e kam pa për herë të parë live. Edhe pi atë herë që atë shumë më morr më shit fush. Wow, interesant. Ti I ke dy biznese që I keni vet, plus e ke edhe një koncept tonin për cilin flasim në vazhdim. Cili ka qenë koncepti I parë si startup që e hinis? Se kam nisë tamam, domethënë unë kam jetu edhe një kohë në Zvicër, edhe në Zvicër u konë një kompani se u thërkë Till Late. Okay. Edhe Till Late u konë për krejtë Evropë, u konë një ofë, u konë pak si Facebook atër, po atë ka orë Facebook edhe ka ndërshtu këtë gjithë. E ka rëdzu pak. E ka rëdzu, ju vështë këta po tonë. Po krejtë, po se Po ajo konë shumë e sukseshme, edhe mas se o shqitë për ndaj një kompani, unë I kam bletë drejtët për në Balkan,
Okay. Edhe kam hap atë para 12 vjetëve, kam hap që tillate.al, e kam hap në Shqipëri. Edhe prija thjesht halo ekziston. Domethënë tillate ekziston halo në Shqipëri. Halo është. Për ata që ndoshta nuk e njohin halo, për çka është kë kjo aplikacion kë? Shumica as nuk e din çat kosa, por por ka nuk ka pas Instagram me këtë gjë. Edhe ki pas o kon tillate, çose ki dosh me ditë ka duhet me dorë, çysho jeta natës, çysho me dorë atë. Jën bo, jën kanë fotografët se kanë dollë në për lokacione, kanë bo fotot, i kanë publiku, të shkrejt gjithë cilë i bënd vetë. Po, po atër ka qenë cukër tillet, ka qenë atër. Po, atë, pak ka pas prej këtyne gjana, kështë që me pas shumë, një tillet, u shkon në kogja mirë se i ki pa kreta të sendet. Shumë mirë se s'ka pas qështu me Google, ku ki mujt me gjithë shumë kalaj vendet, edhe kanë tillet, ka mujt njerës me një halon, mujt me hi. Edhe mujmë e gjithë përshem për jetën natës, ku mujmë e dorë, shka mujmë e bo, halë eksiston. E qysh për jetë, sa përdoret? Përdoret, edhe për temë në Shqipëri e njifet. Edhe besoj se shumica se shohen qatë logo në tiletet. E njohen. E njohen, okay. Se i ka rohë dikun një foto me po, 100%. Okay. Pse në Kosovë nuk është? Kam pas qef me punë në Kosovë, po Kosovë është një tjetë të tregë, edhe kanë shumë i mbyllën, edhe ka pas dhe njerëzët, nështë asë s'ka pas qef me hi këtë mbrenda, okay. Edhe kam pas edhe do aktivitet e tjera se asë jam morë atër më. Ndërsa, Nomarex, kompania e cila o ka zhvilluat edhe për rritet jashtë të konisht shumë pa. Momentalisht, se erdi deri të kjo ide edhe që shenise Nomarex? Historinë e kësaj bebet vogël, që u ka rritet shumë. Nomarex është një fintech, okay. Se merret me transformimin e fushës kontabilitetit, taksi, taksave e auditimit. Okay. Për shembull, kohën që si kompania sugjeron PwC e Deloitte këta, e na për shembull jemi të dashme shku në shkollë mane, edhe jemi të përdor teknologjin, platforma si na vetë kemi zhvillu, edhe si jemi të dash të përdorim edhe artificial intelligence, inteligjencë artificiale, edhe tash për shembull bazën e parë kemi në Zvicër. Okay. I kemi tash 12 zyre i kemi, 9 i kemi për shembull në Zvicër, një kemi edhe këtu në Prishtinë, e kemi edhe një tjetër në diaspor. Kemi tash një 3000 gati 3500 klientë në Zvicër. Edhe ka rritet shumë shpejt, edhe kemi tash jemi zgjedh top fintech top 10 në Zvicër. Pra një vit e gjysë kemi fitu Best Swiss App Award. Në më thonë është gojëja një në është Nomarex Lichter. Wow, wow. Edhe po jetë jashtë në konishtë mirë, me sa po duket. Po jetë jashtë mirë se... Ka hynë top 10 që ka të shpejt? Po, i tash i ka 3 vjetë e gjysë, wow. Se kemi hapë. Wow. Edhe është shpejt, po në i tash puna se o ka rritë edhe i shpejt, u tash edhe me dojtë prej Dentsu që të në të regu, kompania. Që tash e kam milion për një vite, puna se o ka rritë që shpet e nuk bujmë me bëhet që është të pakon bësh. E kitë pa mundur mi majtë në shta dy, okej. Okay. E kisha bujt po investorët, se kemi dojë investorët më dajë, thojnë, si ka mundësi me punu aty edhe aty, edhe da që tash me qu punë në Dentsu. Pa. Okay. Flasim pak për Dentsu, me qveq e përmende, pa. Sa vite ke qenë pjesë aty, tash the nuk je ma? On and off, kam qenë Dentsu gati 9 vjetë. Kam punu për ta në New York, kam punu për ta në Zvicër, atë kam punu për ta në Global. Tash kjo pozita fundi se ka qenë pjesë Global Leadership kam qenë. Mm-hmm. Qështë që arën Dentsu në pika qurta Shqip, qka është i kompani? Dentsu është një kompani japoneze, okay. Se është në krejt bot, i kemi nishim i punëtorë në krejt bot. Wow. Edhe Dentsu o morë me fushën digitalizimit, media, konsultimit. Okay. Shumica nuk e njohen se emër, po e njohen për shembull Dentsu ka zbuluar diçka se çdo kush përdor çdo ditë, sa për shemb ky QR kod që bën fotografinë. Wow. Dentsu ka tre. Ato e përdorim sot edhe në përmenu të restoranteve, lëremon gjëra të tjera, gjithkohë kudo. Edhe është interesant se shumica nuk e dinë se kjo zbuluar para 50 viteve. Wow. Domethënë wow. Është njëti gjë që ka qenë para 50 viteve është edhe sot, po domethënë se ju ka dashur kaq shumë kohë Chris QR kodit. Për me u përdor kaq shumë. Se kjo përdoret veç në vitet e fundit, ndoshta më shumë. Po. Kam përshtypjen sikur pandemia e ka bërë pak më të famshëm ta çojmë kështu sepse pasnej minutë nuk u lejojshin këto kartat më veç me QR code se kësaj sene. Të paktën unë personalisht në pandemi kam filluar më njoh më shumë QR kodin, edhe më përdor, kam jetuar në Gjermani dhe atje nuk të hapshin më kartën dorë se e prekshe edhe e bartshe virusin, kështu që të gjeni QR code me telefon, besa edhe ato vaksinime ndikur duke me tregu me QR code jo me livreza. Qëse çati kum fillu më shumë, po pse me që ekziston që 50 vjet. Pse ka dashka shumë. Në Japoni QR code përdor gati 20 vjet. Okay. Po ka plot që si inovacione se është më shumë kohë derisa të arritet. Për shembull tash sukses se theti ka
ka kohë në qëtë botë, se për disa vjetë nuk botë kur gjemë, botë për disa jofë, sa oso botë për 10 vjetë. Kjo është njëtë e gjosh ka kanuot në pandemi. Se në pandemi nuk kanuot vishë kjo me QR, po me shumë sen. Edhe me pagu me kartel, e pa kartel, do më thonë vishë me telefon. Do më thonë një ndosene se këtë vjenë zori, inovacioni rritët. Ma dje më vjenë gjithmonë me keshët e letra higjenike, u përdojrë më shumë. Po, bile o konë interesant se njerëzë ka njës me fshi e mi ladurët, se mund me dojshë është ka ka bo për parë. Po, e pëse si ki ladurët ma erët. Në fakt gjithmonë është dash mi ladurët. Te që është Blank Color? Po. Okej, okay, kjo është një koncept komplet i yti. Po. Po historia e emrit nga që kam këtë regut e është shumë interesante dhe të në ndalë në publikon. Qysh arrin të që është Blank Color? Qysh erdhe deri të kjoj emrë? Blank Color është se unë vet, edhe pse në ashtashtesh kam sukses, nuk o konë gjithë mund se kam po sukses. Edhe gjithë mund nuk e kam gjithë vetën në pozitat ku kam qenë përpore në kompani. Do më thonë, nuk është se kam nejtë një kompani ka 10 vjetë. Po, ok, Dentsu në ashtapu. Po edhe në Dentsu jam konë on-off. Do më thonë, mi mërë të bashkë jam konë 9 vjetë gati. Okay. Unë gjithë mund nuk kam qenë as blue color, as white color. Blue color është për shumë punëtori doors, se merët me punë doors. White color është punëtori për shumë mund me konë si specialist, advokat, mund me qenë... Ma profesionist, specialist në një fush. Po unë s'kam qenë as specialist, unë ma shumë kam qenë generalist. Okay. Edhe krejt kuën të menu bota, ka u ka shkon kjo bot, edhe unë kam qenë i ftum 2015, ku kam qenë të jetu në New York, edhe më ka ftu revista New York Times, o shumë e famshën krejt bot, edhe më kanë pyet, a kishe mujtë me folë për punë të arshëm, thirrët Future of Work. Po. Edhe thash mujë, edhe kam qenë... Për punën e se ardhëmës, po, në një famë njërë. Edhe kështë të menu, se unë kam posë zyrën, kam posë në downtown. Aty ku janë ato shpijat mëlloja, aty kam posë zyrën. Okay. Edhe të menu paka shumë për me morë një qëfar emnësh, kam mujë unë me prezentu aty. Edhe kam morë një bashkëpunëtor aty, kam posë emnë Jamie Schwartz, o kon creative director, edhe kem të besedu dishka, si jem të dosht, dishka interesant me bo. E të folë, dikur më ka orë ideja për blue color, white color, e kjo thater black color. Black i bjen dzez. Po. Po në nuk e dëgjova black, po në e dëgjova blank. Oh, wow. Blank do më thonë pangjyrna. Po. Edhe qështu ka orë datë emni blank color. Do më thonë sepse për mu blank është, ku gjithë generalist, ti mund çdo ngjyrë mundesh me morë. Ti ke qenë as një anës, në një farë mënyrë, as blue, as black, as white. Unë jam kom pink, jam kom blue, disa jam kom aty, edhe qysh është puna, qysh të mujë atë edhe me ndërshu interesant. Edhe qysh e prezenton ti sot këto si koncept, kur dikush të pyet. Po, në... Qa është koncepti? Koncepti është punët arshë. Dhe më thonë, qëtash, bota që shpejt është ka ndryshuat. Edhe shumë a shpejt qëtash. Qëtash njerëzë ja ka një qëtash me folë për ChatGPT, po inteligjenta artificiali ko qëtash 10 vite. Wow. Dhe më thonë, ja ka njës me Ziri, ja ka njës me Alexa, me këqisit gjëna, po nuk ka ra shumë njerëzë në sy. Qëtash për shemull, shumë që, sidomos, shka është interesant ditë në sot, dhe është se blue color, këta se janë me punë dorës, janë më të kërkuame se s'janë kon kur. E shoqton Kosovë. Po shumë zor me jetë ti kom me ta ndër shtëpinë ose me ti ndër sen. Po. White color janë ata specialistat, e specialistat unë mendoj se kanë më pas shumë keq në kohën tash. Qose nuk ambientohen, qose nuk bëhen më agjil, pri agilitetit, sepse duhet më mësu çysh më bë blank color. Edhe blank color buhash është koncepti se me qenë generalist, po me përdor teknologjit avancuar plus frameworks, ka disa framework për shembull first principles, ka design thinking, ka agile methodologies. Këto gjëna duhet më mësu bashkë me përdor me okay. inteligjenca artificial për më shumë ti mu avancu si punëtor. Okay. Jo si punëtor, po edhe si kompani, se edhe shumë kompani hala nuk janë të kuptuar. Pra ti po thua se inteligjenca artificiale ka më dëmtuar më shumë profesionistët sesa punëtorët e krahut. 1 milion për shemb. Okay. Këta vishë kanë, do më dhonë, qaj se tonë me pas një punë për këtu 10-20 vjetë të arshëm, ma mirë me konë punëtori punës, se këta se janë profesionalista, tapë një shembol, ko qëtash, përshonë kompanija se jam e kam fintech, unë zero kam pas lidhe me fintech, unë me financa, edhe kam qenë gjendje me kryu një kompani se është të disruptu fushën e kontabilitetit dhe taksime auditimit. Pse? Sepse e kam shiku në procesin e business administrimit, kam shiku si o procesi, e kam shiku, okej, okay, shumë gjana mujmi automatizu, krejt janë shkume në prej libra, më këti morsh që ato dhe gjana, i fut në një këtë që në large language models, edhe morsh mi o shtru, plus aplikacionet,
Për më thonë, jam gjenë jo në, se s'kam pas pik lidhe me këtë fush, me destruktu. A rizikohet puna jam qështu si moderator për inteligentës? Jo, se unë e thamë me gjithë mund, për shumë inteligent artificial, në animon njeve, më bo më shumë njeri prap, se na imi bo robota. Kur ti shohë shumicën njerëz ose shkojnë punë, e bojnë njëjtin gjë sikur me kanë robot. Po punë se jetë boti për shembull, është më shumë se duhesh me pas dije që shpëfol me njerëz, duhesh me pas emocione, gjenia besa, gjenia duhesh me pas. Besoj se edhe një 20 vjet kësmet, nuk kam mësu kjo inteligjent artificial. Shpejt po shkojnë vjet. Domethënë shumë më shumë janë qitash në pyetje avancimet njerëzore për më shumë të avancuar në fushën e punës. Me ditë strategji, me ditë me planifiku, me ditë me udhëheq njerëzit. Okay. Shumë më rëndësishëm. Chris Tepper menë New York Times. Po. Ke dalë disa herë aty në artikujt e tyne, po çysh ke arrit ose çysh kanë arrit ata në kontakt me ty? Sigurisht për prej punës tonë edhe prej sukseseve tua, po sa është e vështirë me përfundu në njërin prej artikujve të New York Times? Nuk është një gjallë e vogël, sigurisht. New York Times për shembull më kanë thirrë më shumë për me fol, po ndoshta po mendoj për Forbes ose për këtë të tjerë. Forbes po, se edhe për Forbes po. Çysh ke arrit në kontakt me këto revista të ndaja? Unë s'kam hin kontakt, po këta kanë hin kontakt me mua. Tash shumica e shuaj ndih kur del. Po është një shprehje se thotë a 10 year overnight success. Domethënë shihet vish ka u bë, po nuk shihin ato 20 vjet përpara është ka ndodhur. Për shembull në qitë fushën se kam bënë gjithmonë, kam qenë futurist, kam folë për kohën të arshëm, edhe kam folë në për disa evente, kam folë, edhe kjo është edhe pak si me pas fat kush është aty në audiencë. Atë njën në vjemës njënit, atë të pyti kush, atë e bënë artikujnë e parë, sepse kam pas plët, për shembull me bo Google emnin, jem plët artikuj si jonë aty. E kom pa, në fakt, po. Po, edhe pri aty atë vjen është shumë akalaj. Fillimi është shumë zor. Sigurisht. Masanej ata bëhet shumë akull. Qyshtojnë me hap derën në shkollaj masanej na. Ti vetë dalë kalë. Po. Kur vendosim u kthyn në Shqipëri? Nuk jam vendosur më kthyn në Shqipëri, po. Mosha dhe kjo është interesant se ashtu se tash me të vërtetë kam pasur shumë lidhje me as me Kosovën as me Shqipërinë sepse shumica e familjes kam në New York. New York atë Detroit. Po, kjo është interesant, ja se dikush ka qenë suksesshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në Europë gjithashtu, edhe vendos me ardhmë bën eksperiencë në vendin e lindjes, sigurisht do të më pas edhe një arsye më shumë. Po, është arsye. Ajo ka qenë 2008-ën, ka qenë. Okay. Edhe kam marr makinë mom's tema, edhe vish kam vozit. E kam bënë një road trip, kam kaluar nëpër Kosovë, nëpër Maqedoni në Kret, po ku kam zhdyp në ka qenë 11 i natës, edhe kam zhdyp në Tiranë. Edhe njerëz ka pikë gjë. Edhe kam zhdyp aty ku është ky piramida. Edhe atëherë ka qenë një diskotekë atëherë se u thërr kë mumja. Shumica as nuk e njohin ndoshta. Po kanë shumë e famshëm atë. Dhe ku kam dal aty jashtë e kam pa, kam menu çfarë janë shqiptarët. Wow, më ka dukur shumë veçantë më ka dukur. Edhe aty kam bë plan du më kthy këtu me jetu pa këtu. Atë pas fakultetit jam marrë në Shqipëni edhe kam jetu një vjetë 3-4 muaj aty. Okay. Edhe aty edhe kam mësu shumicën e gjuhës. Edhe pse kam bëhe gora familja jeme mas se kam folu me ta. Se po folë si kur Shqipënia. Si Shqipënia. Okay. Aty që ka bëshë në Shqipëri në momentet që në periudën që ke jetu aty ke vazhdu me bo punën që ki bo ma herë ndosha online jo, apo qysh? Po, atëherë e kam hapë një service center për Deutsche Telekom, është një kompani si IPCO në Kosovë, o kënë atje, po ka dështu, edhe gjatë kuas e kam hapë me Arsin Dreju e KM-in, e kam hapë t'i lejtën atëherë, edhe pri atëherëshit atë i e kam njështë. A do më prej ati video është edhe t'i lejtë që ke ma herët? Do më thonë shumë vite, nështë edhe ma shumë se 12 vjetë, do më thonë i ka shumë kohë së është atje. Qështë të doken shqiptarët në mikëpritje? Edhe a mendojnë se ka dalim mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe të Kosovës sa i përket mikëpritjes edhe trajtimit, qështë i trajtojmë natë hujt, ndoshta se atëherë ti jekon, ndonë se me periodi shqiptarë jekon i huj. Po. Gati asë qëpë që ditë. Qështë kam prit? Shumë ja. Dhe më thonë, okay. Akon me të vërtit, akon një kohë shumë veçantë, kam bërë shumë shef atë kohë, se nuk jam person se bëj shumë shef, unë të tash se kam punu vetë banë akje, nuk kam qenë kur dikush se del jashtë me bo, okay. Me fistu. Top. Po ma shumë kam pas shef me shiku gjenat, edhe atërë 2008 e akon, asë mu kanë do këta më mësu, se unë kam qenë mësu me këta të Kosovës,
Okay. Shqipnia ka ndryshe ka ndër atë. Mm-hmm. Tash është interesant se Kankaluqi është një 15 vjet, edhe jam barazu pak më shumë. Okay. Domethënë nuk është më ndallimi që është kanë atë stilet që kanë ndryshe. Janë vesh shumë mirë fermat atë. Po flas 2000 që ajo më ka bërë shumë përshtypje. Ka rosh në sy më shumë tek. Që janë kanë vesh atë. Po thash atë. A ki mendu ndonjëherë kur e kanë më ri se një ditë ki marr në Kosovë ose në Shqipëri, po në këtë rast ke ardhur në Kosovë me zhvillu biznesin tonë? Jo, absolutisht jo. Nuk ka shku në Armenia. Po, unë në fundit jam një metropolet. Mm-hmm. Për mu s'ka rëndë si ku jam të jetu. Unë jetoj për energji. Okay. Edhe unë kam jetu, për shumë kam jetu aty në New York, kam jetu në Suedi, kam jetu në Zvica, kam jetu në Cape Town, South Africa, kam jetu. Gjithë mund është punë, edhe ku të boj, për shumë pushime, shkaj aty ku një energji të mirë. Okay. Nuk e kësha besu se vijon këtu në Kosovë, edhe pse jam krejt, jam herë këne herë anej... Po, gjithmonë një në Levizje tash, po si do qoftë e ki një bazë në Kosovë. Po, një bazë kam ishte rrëta në Kosovë. E ki dhe zyre. Edhe zyre në kam në qender, kam, po është, kam shumë qefë. Okay. Cili ke pra qaj moment, kur ti e ndryshove mendjen, se marit s'ki mëndu kur marrë në Kosovë edhe me investu për shembol me biznes, po cili ke një moment, ose një diçka që ndodhe që ty ta mushi mendjen, me thonë, unë po du në numar X me pasë në Kosovë. Pse? Kur të kishë okses... Shumë kompani, se po të ndërpres, prej ashe të vinë me investu në Kosovë, se nështë ashe edhe pak nga ona fiskale, pak ma lirë, taksat, nuk e di, nëse kjo ka qenë një ndërë arsujet, po për shembol. Qka të shtyni ty më ardhë? Që në fundit, po, është pak ma lirë, po ku ta këshysh në fundit, nuk është ma lirë se duhesh me ushtru njerëzët, edhe duhesh... Edhe ajo është kosto, edhe investim. është një kosto, në fundit, shka ka qenë arsyeja për mua është më sporti, se unë jam të investu në qitë kompani numerikës edhe në shtetet tjera. Po. Pse mas mi mështë të porë si imi të investu, si imi të investu më shumë, pse mas vizu edhe këto në Kosovë, numër një. Numër dy është, unë i kam kry punë të mija. Domethënë nuk është, unë s'kam e di kur të më unja. Domethënë e kam një bos të mirë, edhe që dijen se e kam unë për të kur kam pas fëmijë. Edhe jam të dosh me thonë, me mujtë me thonë edhe ata, me krenari jam i Kosovës për shkak, jam shqiptar. Okay, okay. Edhe pse që dijen se e kam unë, se unë shumë qef kam me dosh që dije, pse mos me do këtu në Kosovë. Mm-hmm. Edhe që tash, pse do mos, se që tash në janar, nashta gjysa Kosovës ka me dalë, po vish po i pres prapë më këthy pas 3 mujve, se shojnë që shosh në diaspora. Shka ju kështë e thonë këtyne që bëdojnë me dalë? Në shkojnë. Le shkojnë të aprovojnë, ha? Shkojnë të aprovojnë edhe të shojnë se nuk është as pak që shmenojnë. Unë menojnë ma shumë, kanë shumë ma shumë potencial këtu në Kosovë, shumë ma shumë, sepse nuk jemi më në vitin 1950. Interneti ka ndryshu gjithë gjithë. Nuk ka rëndësi ku jetu jetu. Unë e ka barazu shtetet. Interneti është ashtë sikur këtë sigur atë. Jo vetëm si më barazu, po edhe çmimet. Për shkak të, okay, rrugat janë hala pak të ulta, po edhe çmimet janë shumë të ulta se më shkuën në diaspor. Kurse nëse është ku tash ku shkojnë këta me bënë pushim tash ojën ca kushton di kafe. Për shkak anë Gjermani anë Zvicër se është 5 fish sa për shkak këto. Edhe rrugat nuk janë shumë më të lartë se këtu mikrohazu. Nuk janë 5 fish. Nuk janë 5 fish. Edhe shumica për shkak Kosova, unë tash kam shumë punë me këta punëtorë të këtuin. Kërkush nuk vjen këtu me të pyet për rrog bruto, gross, nuk i di çish bën. Gjithkusht thot neto. Diaspora nuk flet neto, flet vetëm bruto, flet atë. E shumica më ka qenë tash disa herë me fundi. Tani ki kontributet e kreçka dërzohen. Po nuk janë pak, po janë goja shumë, jo, shumica se më ka qenë këtu dikush më tha po ky merr 5000 euro në Gjermani këtë fol. Tash po 5000 i merrej. Po atë ka thonë se sa i hek taksat. Taksat në Gjermani janë 54%, ku ta kish rrogën 5000 janë 54%. Do të thonë ti të jesh 2400 euro. Oh wow. Bani asat kushton minimum 1000. Minimum të kushton. Edhe ju dishka luksus sukur këtu me pas dishka, po shumë thjesht. Shumë bazike. Dhe, në fund të fundit duhet të jetë shumë. Yeah. Këtu bile edhe plus atje në Ozlander, duke flet gjuhën. Këtu janë vendin ton. Këtu janë vendin ton. Këtu. Domethënë më mirë me zhvillu këtu, edhe me rrit ekonominë këtu, edhe me pas një jetë shumë të mirë këtu, edhe me pas 2 orë me shkundeti. Edhe ju atje s'ka kusha. Unë jam vetë një prej sikur të në farë mënyrë, jam një prej aty në djemve që ka kaluar shumë vite jashtë dhe mas shumë viteve kom vendosë më këthin Kosovë, e kom cek edhe disa herë tjera, po nuk lodhë nga kërtu e cek se kam qef me ngu njerëzit, dhe thjesht mënyra ose ndjenja që unë kam kur qona në nxesë në Kosovë, edhe dalë me pikafe dhe dëgjoj Shqip, nuk paguhet me asë një loj Gjermania ose Italia me thonë drejtë. Sa të që standartin e kanë më të mirë atje, po unë mënoj se edhe këtu shumë sa në mujnë më arritë
nëse veç fokusohemi për një vjet se jam këtu, jam të po ndryshim. Yeah. Për një vjet. Domethënë, është interesant se kam qenë, nuk kam qenë goti 10 vjet, edhe pse e kam atë kompaninë bashkë me gitarësin, s'kam qenë 10 vjet në Shqipëri. Edhe unë kur kam jetuar në Shqipëri, e kam pasur në banesë bashkë të sheshit Skënderbeu, është një hotel Tirana, e mas hotel Tiranës okoni 15 katë shokon. Bile ata edhe kanë zot. Po, ku kam hyrë në Tiranë, unë s'kam njohur Tiranën. Shaj se ndërtu, shaj se obu, nuk e një mo. Për 10 vjet. Tash, unë njëjtë ajo, komandua dhe këtu. Mes Tiranës e Prishtinës, cilën e kishtë gjithë? Cili kryeshtet është pak më thonë... Ma crazy, ma ishme ndur. Prishtina, 100%. Po, a? Po, 100%. Dhe më thonë, po është një crazy i mirë. Po, po, pozitiv. Shqimia është ma shumë Dolce Vita, nështë edhe se kanë ma shumë Itali, edhe është shumë bukre estetika. Dhe më thonë, estetiken e ka fenomenal Tirana. Për estetik, Prishtina nuk është bash top, po është livizje, është energjia. Është vibe e energjia që po është një vibe shumë, shumë i mirë. Shumë e qmendur. Kristi, ki pas një eksperiencë për një ko, një periudhë si moderator në një show tonë në Zvicër. Qka ki trajtu, qfar tema ki trajtu atë dhe qështu ka dok si eksperiencë me kone dhe moderator? Shumë e. A pa të qef mja heki një qef vetës edhe e bane? Me tonë dhe edhe me konë si moderator së kërti, ti ju vetëm se mosh me bu një emision, po ti edhe mëson senet. Pa tjetër. Okay. Qërto e kam bozën atër, së kërse kam bo Blank Color, konë The Blank Color Show. Shka kam bo aty, mund njërës dhe në YouTube me po, këta futën Blank Color e shojnë aty. Edhe o konë emision se o transmitua dhe në televizor atje SRF, o thyrë këtë një Zvicër. Edhe aty kam ftu disa personajet, si në konë fushën e entrepreneurship, start-upsa, ose në konë shumë të njohën në kompaninë mëdhaja. Edhe i kam ftu edhe kanë të regu pak për përvojnë e tynë edhe kimi bua ta një diskutime ta, o konë shumë mirë o konë. E bukur. Po me yjet e filmave me cilët na jemi rritë, Arnold Schwarzenegger edhe Van Damme, qysht ka propuna mu taku me ta, se i këm pade dhe fote në Instagram edhe po më thëje ma herët se edhe historia se qysht jeni taku edhe puna ku jeni taku o shumë interesante. Mu më karo me disa që se vipa përtore, puna punës edhe në densu e krejtë se kemi punu me ta. Po, ku jam bo të mamë si fmi, o ku kam taku Arnoldin, i ko ishtë 3 vjetë, 2-3 vjetë i ko, edhe se unë e gjdo vitë shkojsha në Kaliforni. Për 2 javë. Shkojsh aty se unë thash unë jetoj për energji. Edhe ku shkojsh në Kaliforni është një vend se thirret Venice Beach. Okay. Aty në Venice Beach unë punojsh aty te Google, okon Google ka pas headquarter aty. Okay. E filmi Google okon Gold's Gym. E Gold's Gym krejt këta domethën VIP-të botës shkojsh aty më ushtru. Okay. Edhe unë shkova aty edhe takova edhe se edhe ky gjalli vëllau tëm ka emrin Arnold. Po, edhe takova edhe më të vërtetë kon hera por, ndoshta edhe fundit, se kam ndoshta se një prit fëmijë nis. Po, ata pra thash janë yjet e fëmirisë tonë të filmave. Po, kanë gjigant. Edhe më një herë çuçi ai mirë të folë, të fojë më nisht me ta. Çuçi ai i sjellshëm? Super, super. Okej. Okay. Kon aty. E ka më takuar edhe dy herë të tjera, se kam ne. A bisedut pak? Çka bisedut? Aty i takem me Arnoldin, është kjo gjë e rëndësishme për çata apo të pyesën detaje. Me thon drejt, takimi por jo shumë, viç i thasha kisha po shumë qejf me bua me ty një fotografi, po ta takova edhe për s'ditë e takova atë në gym, me ngjess ai vikë gjithë punë me ngjess, edhe kam të fol pak edhe gjermanisht, shumë ku. Që, a dish se po na, aty ton janë yt. Edhe nuk ju duket interesant aty. Jo, edhe bojnë një bisedë, sukur më kanë shumë shlir, edhe që më thon drejt që ata se më të vërtetë se kanë arrit diçka, ata janë sa më shumë sa të rritësh, qesh më thjesht dush më kanë edhe çu shtojnë kënda ata. E Van Damme? Van Damme o konë shumë interesant se edhe ajo konë aty të ushtu, se ashtu se po thu, tonë ushtruën aty, edhe i shkova aty, se e kam njonit familjes nga ona gjyshës, Maljota, edhe është një pjetër Maljota, okay. Edhe ajo konë qështu një karatist është, edhe prija ti e kam një edhe për Van Damme atër. Edhe i thash, shkova aty, folja me ta, tha, si je, edhe janë nisë me folja edhe pyti pak, edhe i tha, o konë interesant se i thash, a të bojmë një foto edhe të bojmë shqiponje? Ta, ja. Pse? Thash, pse? Ta, jo, unë kam hongër njëherë. Se kjo i kohë edhe, ka posë edhe shuqni i serb, edhe ka bojmë njëherë me një tjetër shqiptar, edhe besoj se di shka ka ndodhë aty. Oh, wow. Edhe të besu, konë shumë mirë, konë shumë interesant. Ja, pas ka bojmë njëherë shërin. E se ka bojmë. Ej, kur jemi të shqiptarët,
Na shqiptarët kemi shumë tradita, kulturë shumë të bukur. Një ndërto është edhe ai besimi që kemi mes njëri tjetrit, edhe shumë gjana. Ja lëmë njëri tjetrit në besim, apo tani edhe e kalojmë. Ti po më tregoj më herët për historinë e një bashkëpunimi tënd para shumë vitesh me dy djemtë shqiptar të Kosovës. A do më ndalë me publikun pa kush janë ata djemtë edhe ju vazhdoni halat keni bashkëpunim me ta? Bashkëpunim jo, po shumë shoqëni ose kontakt. Po edhe e di se mi thirr ata më një herë ishin aty. Është një kompani, është edhe kjo është interesant. Se kam qenë një herë kam qenë në Kosovë por i kam pas 26 atë. Okay. Edhe kam morën Kosovë edhe i kam takuat ata dy djemë. Këta dy djemë kanë kriju një kompani se quhet Pulla TV. Edhe këta atëherë kanë bërë videoklipe. Kanë bërë videoklipe atëherë për Argentina Ramosa, më duket kanë bërë një futuristik se kanë bërë. Okay. Edhe është Jetmir Grezda, edhe është kombinim Ferizim duket e ka bëjëmnin. Edhe ja kemi nisë qështu një bashkëpunim. Unë atëherë kam punu, kam qenë Digital Director për Havas. Edhe Havas është një kompani global. Edhe kemi bërë një projekt bashkë, domethënë ja kam sjellë një projekt për Zvicra. Jemi të, masa ne jemi konë lidhë edhe ku jam konë në Amerikë edhe aty jemi lidhë kur nuk e kemi bo, asë një përshëm një marveshja, dishka ose kontratë shkru ose kontratë, ose dishka, po gjithë mund vishë besimit edhe halo, kemi shumë raport mirë edhe me këtë arsin, se thash, se është timnis dhe më thonë, kemi qëtash 12-13 vjetë e kemi kompanu, në s'kemi halo asë një kontratë. Wow. Edhe kemi do partë, kemi bo krejtë se endet, pa pas asë një kontratë asë kusa. Nuk është normal, kjo se edhe këtu normalisht ka bo. Normalisht jo, edhe këtu ka po edhe këtu i ka këtu sena. Po edhe qysh është kjo, nuk duhet në diaspor. Do më thonë, diaspor nuk mund është me bo dishka jo, pa dite që jo. Në këtë mënyrë, jo. Kris, në pjesën e fundit do të flasim për një tjetër temë shumë interesante që ti ma ke treguar dhe po kam qef me nda dhe me publikun. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak sekonda të ndruar miq, pak minuta, do të rikthehemi vetëm pas pak. Unë e ftoj Krisin të shërbehet ose me Golden Eagle ose me Starbucks kafe në cilën do në ti. Sigurisht do të marim pak energji për të rikthyer në pjesën e fundit për sëri. Kështu në pjesën e fundit të ndryshimit të kësaj epizode për një temë tjetër siç e thashë më herët, është shumë interesante. Krisi do na flas kësaj herë Kris për për punën e dordolecit në Times Square. Tim ke tregu se ju e keni bërë shumë spontanisht, keni marrë diçka prej borës kur ka shumë një borë shumë e madhe në New York dhe ka përfunduar nëpër gazeta gjithçka tjetër. Po pse ka përfunduar dhe pse ju do ka ty në kaq interesant puna një dordoleci që na e marrojmë shumë shpesh kur bjem burr edhe në borët tona. Unë ndjenja as nuk kam ditë se thjerë kjo dordolec, po mirë se po di që është. Unë i tregova në fakt Krisit të ndruar miq më herët se kjo tha Schneemann që është në gjuhën gjermane dordolecë dhe i thash Kris, a din se Schneemann thonë dordolec, kjo tha jo se pas në ditë argent. Që që mësaj edhe një fjallë që prej me je. Atëherë kam jetu në Midtown, New York, o kanë Park Avenue ku kam posë banisë, okay. O kanë shumë offer Grand Central. Grand Central është aty ku lidhen krejt stacionet e trenit lidhen aty. E prija aty nuk janë asë 6-7 minuta më shku kom dhe në Times Square, aty ku janë krejt ato me drita se është aty. Krejt e njohem edhe kush nuk ka qenë në Times Square, njohem edhe nga fotot që shpendojnë shumë shpesh, ku janë ata billboards edhe gjithë shkatë ndoja. Edhe ka qenë, kjo ka qenë që është ikon një 8-9 vjetë, edhe ka rënë një borë shumë i madhë në Manhattan. Edhe, ku thamë shumë, një konë 2-3 metra se o konë në altë, o konë një blizzard. Okay. Edhe për herët porë e kam po gjithë Manhattanin bësh. Ska pos njerës. Wow. Edhe kam dollë joshta, edhe kështu me nu, dhe më tonë ku o përfundu krejt se ka rënë bora, me nuva shka kësha mujtë me bërë, në ishtë është dishka shka shumë interesant. Shkakon e interesant është, jam dollë joshta edhe kam vetë s'kom dhe në Times Square edhe e kam kryu një dordolecat. Po, se të mbjellë borë. Po, se aty Times Square normalisht i ka gjdo, për gjdo minutë se është aty jenë 10.000 vjetë aty. Wow. Në 7 minutë se kesh aty nuk jo nuk kon as 10 vjetë aty. Wow, wow. Për shkak borës. Për shkak borës, po borë atë është dhu pak edhe u shikë krejt Times Square. Edhe unë atë kam kryqë atë dordolec, edhe bu një foto, jam bu dy foto, shaj foto atë ka dojnë në përkrejt bot, në përkrejt revistat ka dojnë atër. Ka shumë shumë virale. Po shumë virale ka dojnë. Pa e pritët e? Po e pritët pak, se kërkush nuk o shesh manjak me bodi shka ashtu, edhe unë venua se nashta kjo kome konë të shkën, edhe konë interesant. Okay. O konë edhe interesant për mu, me thonë dojtë, se ku kam jetës aty, shaj se nuk o ka qenë halon në New York, New York është 24 orë në ditë, është bzzz,
ka plot kartë. Njerëz lëvizje. Edhe s'ka pas kurse ndatë. Në fakt e quajnë edhe sikur qyteti që nuk flen kot. Edhe nuk flen. 100% është unë e di që kanë punuar atje, edhe nuk ka dok puna. Domethënë je frymë për energjisë e shtetit, je frymë. Cilos qyteti kryes në përkrejt vendet e botës ku ki jetu, që të kalon më shumë ti për shtypje? Nuk mui me thonë që është një vend, po mui me thonë që është janë vendet që më kalon më shtypje. Për shumë, New Yorki është veçantë. Okay. New Yorki është bota integrume në një qytet. Një vend. Okay? Edhe është shumë energji është atë. Shka mu më ka pëqy shumë është për shumë edhe Cape Town në South Africa, në Afrikë, se këtonë e ka bukurin, se nuk mund me besu, wow. Po e ka është edhe internacionale, edhe është pak suku në New York, po me një pjesë vetë, për shumë unë, kur kam bënë, kam bënë disarë poshimin në Bali. Okay. Bali është në Indonezi. Në Indonezi, po? Është komplet ndryshe, aty s'ka hiq shtet as kërzen, është si gjungull është aty. Është shumë mirë, për shembull Cape Town, që është në South Africa, është sukur me morë ti Balin edhe me morë New York e me i fut bashk në një vend. Oh, wow. Shumë bukur. Do të thonë edhe energjinë edhe bukurinë natyrore që ti në këto sene. Po, po, shumë edhe ushqimi fenomenal. E tash jam të bëj pa Kosovën, pak ashtu se kam pëlqen shumë. Këtu më pëlqen ky kaotika. Mm-hmm. Kjo është një sens shumë e veçantë këtu. Në gjithë do shtetë se kam qenë dhe vishtar, gjithmonë jam tutë për policisë. Ju se kam bo dishka, po është dishka, kur nuk din shka kam e bo vetër. Unë e këtu, policinë e këtu, të përshamu një shokë si shokë. Të këta edhe me mnojtë, se më ka ndohet 2-3 herë si jam nojtë e këtu, nështë jam konë shpejtë ose dishka. Po kur mas për pas një ndjenje, të e ditë se këta jënë tutë. Është një ndjenje shumë interesantë, është se ata nuk e kanë pas kërka në botë se kanë pas ata. Edhe është diçka se kam vjen tërqet që thashë është e vërtet. Edhe kjo është puna, edhe pse s'kam dinë këtu edhe krejt, po gjenetika nuk mund më ndosh. Gjenetika është këtu. Edhe një vetë shumë atë këtu. Është shumë me rëndësi në çdo moment, ndoshta me çveç i përmendë policinë edhe me i përshëndet krejt ata që neve na mbrojnë 24 orë shtatë, edhe në moment kaq kritik ku tre pjesëtar tyre veç i kemi në farë mënyrë e kidnapim ose arrestim në shtetin e Serbisë, ata bajnë shumë për neve. Unë për shembull po ndoj qëtu edhe me publikun me qëve që jemi, pra mas lerte këm pas një rast dyshim të në parkingun e banisave ku jetoj, edhe më do këti qka shumë e dyshim me një përsën të huj, edhe i njoftova policinë edhe ndërhyrë atyre ke mrena, së mëjmë thonë, asë 10 minutës kalun. Jon kanë aty me patrullë edhe kënë me njerë gati për me kuptu në gjarën edhe që ka ndodhi. Që pra me ndjeva me të vërtit se na kem dikon që na mbronë edhe kur kemi nevoj janë gjithmonë aty. Që më do këshu me rëndësi me cek që të sen, pikrish në qëtë moment ka që kritik, edhe me desh sa ma shumë shtetin tonë edhe ata që në mbrojnë. Kështu që krisi është një ndër shembujt më të mirë, krejt atyne që kthejnë Kosovë dhe e dojnë venin e tyne dhe e dojnë institucionet e tyne, se të ke fundit na këta jemi. Pa. Kudo që jetojmë na nuk jemi kur ata, jemi këta, Kosovar, të këti vendi, të bekum. Kresë kemi arrit, ka daldale dhe deri në fund bisedës, për mu ke shumë kënaqësi me të pasë onte edhe mi i tregu krejt që të sene që ndosha ti mi ki tregu privat kur jemi njoftu edhe jam shumë i lumtur që sot jemi edhe shumë shokë mirë për është kësaj edhe banoj matër këshi kështë që fandej që erdhe dhe që ke i gatshëm mi ndohë eksperiencët e tua tjetës edhe me publikun tonë. Fandej shumë, fandej të ndërra miq, kështu kemi arritur edhe deri në fund. Jo vetëm të kësaj epizode, por edhe, si që thash në fillim, të sezonit të parë të Opening Up. Unë nuk mund ta përmbyll pa ju falënderu juve nga zemra për një sezon të mrekullueshme që na keni falë, sepse shikueshmëria edhe ju si publik jeni rrit epizod pas epizode, çdo javë më shumë, gjë që për neve ka qenë një kënaqësi e madhe dhe një motivim shumë i madh për me vazhdu edhe me sjell ndoshta intervista interesante këtu në Opening Up. Unë ju le ta kem në shtator me një sezon tjetër, sigurisht me një reformatim dhe zgjerim të formatit të emisionit. Ju uroj një verë sa më të bukur, t'i kaloni pushimet me krejt njerëz që ju i dëni dhe ju bëjnë të ndiheni mirë. Deri në shtator, miru pashem.